Pentagoni amerikan ka hapur arkivën e tij me video dhe dokumente sekrete mbi UFO-t. Departamenti mbrojtjes në Shtetet të Bashkuara ka ndërtuar një website në internet për t'i ofruar publikut të gjerë të gjitha informacionet e mundshme të deklasifikuara mbi dyshimet për jashtëtokësor. Videot dhe fotot do të jenë të disponueshme si dhe përgjigjet për pyetjet më të zakonshme në lidhje me këto fenomene. Ne jemi të përkushtuar ndaj transparencës, siguruan autoritetet amerikane. Faqja e cila do të jetë e aksesueshme për personelin ushtarak ose agjencitë tjera qeveritare për të raportuar çdo rast të dyshuar, do të jetë gjithashtu e hapur për përdoruesit civil, të cilët megjithatë nuk do të jenë në gjendje të postojnë imazhet apo informacionet e tyre. Sajti do të jetë faqja zyrtare për marrëdhëniet me publikun e zyrës së zgjidhjes së anomalive. Programi i ri i Pentagonit ka për qëllim të hedhë dritë mbi sasinë e materialeve të dokumentuara në lidhje me sinjalizimet e supozuara të UFO-ve. Gjithashtu duhet të pasqyrojë punën e byro speciale të krijuar nga Kongresi vitin e kaluar, që koordinon përpjekjet të gjitha agjencive federale për të zbuluar dhe identifikuar UFO-t. Faqja është aktualisht e aksesueshme, por është ende në ndërtim sipër.